A do të largohet nga Shqipëria nëse humbet në zgjedhje? Ja si përgjigjet Floriana Garo. Floriana Garo gjatë një interviste ka treguar për vendimin e saj për të përfshirë në politikë. Duke qenë një imazh televiziv, sa i sikletshëm ka qenë pikërisht momenti marrjes së këtij vendimi për të? A kishte bërë ajo një analizë me veten e saj, ka qenë pyetja drejtuar saj. Ajo tha se ishte vendimi menduar më herët dhe se ndryshimi vjen për vendi në këtë rast. Duke u përfshirë në politikë. Pa tjetër që e ka menduar, kam thënë që ndoshta është rrezik, ndoshta imazhi im mund të kompromentohet disi, sepse njerëzit janë shumë të përfshirë me politikë në Shqipëri. Shpeshherë të gjykojnë vetëm për bindjet e tua politike, por mendoj se ka ardhur momenti që edhe unë të mbështesja një kauzë. Komunikimi me Bashën ishte relativisht i natyrshëm, unë i thash këtë dëshirë timen për të kthyer dhe për të kontribuar. Ati ju desh që ta mendonte këtë gjë duke më sugjeruar diçka që më përshtatet. Garo tha me bindjen e plotë që në zgjedhjet e 25 prillit do të fitoj Partia Demokratike, por edhe nëse nuk ndodh, ajo do të vijoj rrugëtimin e saj në politikë. A do të largohet sërish nëse Partia Demokratike humbet? Përgjigja e saj definitive ishte jo.